Lidhja Sportive Shkollore sot ka organizuar gara në atletikë ku kanë marrë pjesë të gjitha shkollat fillore dhe të mesme. Gara është realizuar në stadiumin e vjetër të qytetit ku nxënësit e shkollave të mesme dhe fillore kanë vrapuar të ndarë në bazë të gjinisë dhe moshës. Nën kryetari i Lidhjes Sportive Shkollore Shpëtim Kuçi tha se kjo garë është duke u realizuar në bazë të programës së Lidhjes Sportive në vitin 2013-2014 ku në të ardhmen do të ketë edhe gara në shumë sporte të tjera. Sot fillojmë edhe me atletikën, do të them drejtëreshën e sporteve. Janë pjesëmarrës gjitha shkollat fillore të komunës Tetovës, edhe shkollat e mesme. Sot I kemi disiplinat për shkollat fillore 100 metra, 400 metra dhe 800, edhe njëjtë edhe për shkollat e mesme. Janë kombinim, do të them edhe vajzat edhe djemt. Domethënë sot e krym me atletikën, pastaj e kemi në atë plan programën tonë gjatë vitit që do të timbajmë. Fillim me futbollin e madh, kemi futbollin e vogël, basketin, handbollin, voleybollin, pingpongun dhe deri në fund vitit të ri, domethënë që duhet I krym këto gara, e kemi më në fund edhe skimin. I pyetur se si janë rezultatet e malësisë të Tetovës dhe nxënësve të qytetit, duke pasur parasysh se në shkollat e malësisë të Tetovës nuk ka kushte të mjaftueshme për zhvillimin e sporteve të ndryshme, Shpëtim Kuçi tha se këto janë të dallueshme në disa sporte, por jo në të gjitha. Ka dallim. Ato do të thonë shkollat periferike që janë të komunës të Tetovës nuk I kanë disa kushte që I kemi ne në Tetovë këtu, po nuk do të thosë se edhe ne në Tetovë këtu I kemi kushtet krejt për gjitha sportet. Rezultatet ka dalim, jo shumë, në shembull në atletik mund të kesë shumë pak dalim, në sporte tjera, në futbol, në basket, në handball, nuk është dalimi, madh, do me thonë janë njëjtë krejt ati.